Shiko së ndëruar mirë dita dhe mirë se erdhët në intervistën e ditës në telegrafi.com. Unë jam Lulzim Ahmeti, të ftuar për intervistë sot kam këshilltarin e kryeministit Ramush Haradinaj, zotrin Aki Shatri. Zotri Shatri, mirë se erdhët. Mirë se gjitha. Zotri Shatri, keni qenë edhe ish ministër i financave dhe ekonomist. Qeveria Haradinaj pi bën tash në gati 100 ditë të punës saj, çfarë keni punuar si qeveri në aspektin ekonomik? Mendoj që për opinionin e gjerë është mjaft e qartë që në këto 100 ditë dinamika e punëve në përgjithësi, po në çështjet e zhvillimit ekonomik veç është e njohur, është e akceptueshme, shihet, perceptohet, është aktuale, pra. Çfarë keni punuar me këtë dinamikë që po thu, ka qenë më ndryshe? Që thëmë drejt, ditë e para kanë qenë ditë ma shumë të akomodimit në punë, të njohjes me problemet aktuale që e preokupojnë, po flasë për çështjet ekonomike, sigurisht, për cilat na në parem kemi qenë të njoftuar me dim në parem çfarë probleme janë aktuale, çka e përcjellin, cilat janë pengesat, por është krejt ndryshe kur e merr një punë, ulesh dhe e ki përgjithësina për me analizuar dhe me gjetë zgjidhje. Cilat kanë qenë ato probleme që i keni gjetë në fillim që kanë që duhet më shpejt si qeveri, si kabineti kryeministrit? Që them drejt, është shumë e pakuptimt ajo çfarë kemi pa na që ka ndodhur. Kemi gjetë për shembull punë të cilat për një angazhim që s'ka lyp as kohë, as sakrificë, ka met pa u kry, që mu normalisht nuk mund me kuptu pse nuk është kry. Pse dikush nuk e ka gjetë një tro vullnet, edhe më thonë, pesh ty që ngjarje se është në dobit vendit tem. Janë aq banale, janë aq thjeshta, janë aq që për mua s'mund të kuptohet. Që për shembull po e marr një që është simbolike, po që e shpreh një problem të madh që ka ndodhur në 3-4 vitet e fundit. Është një kredi që është leju nga qeveria austriake. Kredi me kushte mjaft të vëlletshme, pa kamat, me grejs periudhë shumë të përshtatshme, me afat kthimit shumë të përshtatshëm, edhe për nevoja që praktikisht i ka secila komunë të pas zgjidhura e që mundsojnë me zgjidh, ujësjelës dhe kanalizime. Për disa komuna janë leju në mos tikun parafërsisht afër 5 milion euro, me kushte shumë përshtatshme, shumë vëlletshme, edhe kredia është miratur në kuvend në vitin 2012, ka pas një periudhë, 1-2 vjet, komunat me përgatit programet, procedurat e gjona tjera. I kanë përgatit shumica komunave, dhe për habi ato nuk janë procedu si mas ligjit, se është nxjerrë ligj në kuvend, është ratifikuar në kuvend edhe është nxjerrë ligj, edhe ajo punë ka metë që është paushall. Kur e shohim, kur e këshyrim pse, kur s'din me spjegu. Pse nuk është asi? Bile disa dhe të nënshkrume, është rasti me komunën e Podujevës. Absolutisht se kom të qartë, pse nuk ka shku ajo ma herët me kohë edhe më fillu mu implementu ajo kredi. Zotër Shati, tash po kalojnë gati veç 100 ditë, jemi afër 100 ditë që e keni analizu gjendjen, çfarë është gjendja aktuale ekonomike në vend? Kur kemi parasysh gjendjen ekonomike, stabilitetin financiar? Shqani, është bukur vështirë me thonë me pak fjalë, sepse duket, nëse e thu të përmbledhën, duket si një lloj fushate. Por nëse lëshohemi dhe i shohim problemet një nga një, atëherë shohim që kemi probleme. Për fat mirë, si rezultati i një cikli ekonomik, që na ekonomistat e dim çka janë ato ciklet, kemi një trend pozitiv në rritjen ekonomike, pra vlerësohet rritja GDP-s 4.4% këtë vit, për vitin tjetër sipas Bankës Botërore
parashit me vazhdu ky trend i rritjes deri në 4.8, që është mirë, por është pa mjaftueshëm për nivelin tonë zhvillimit ekonomik. Sa do të me kanë rritja ekonomike sipas jush? Po, me pas teorikisht, për më shumë me fillu me zgjedh problemet, zgjedh pajtohet që do thonë mbi 7% në orë rritjes. Më shumë me fillu me zgjedh problemin e papunësisë, ose me fillu me zvoglu shkallën e papunësisë. Kur kemi parasysh sa hyn në tregun e punës të ri, sa absorbon ekonomia jonë, pa një normë rritje 7% është e pamundër. Ne mundem me zgjedh pjesërisht atë problem, po jo me fillu me zgjedh, me zvoglu deri në masat e pranueshme. Do të shoh se ish ministri i financave vjen i marrë me buxhet, me këto ju kanë çështje që edhe tash patërin e marrë me në themel. Keni parashikuar si qeveri që buxheti për vitin 2018 jetë 2 miliardë euro. Sa është i arritshëm ky buxhet? Se kemi parasysh që në rishikim buxhetit e ulët, sepse edhe qeveria para jush kishte parashikuar që buxheti të kalojë 2 miliardë. Po, fillimisht po flas për rishikimin e buxhetit, për buxhetin 2017. Buxheti ka dy krah, dy anë. Dhe që të mos manipulojmë me opinionin. Hyrat buxhetore janë një punë tjetër, shpenzimet buxhetore janë një punë tjetër. Na mund të kemë hyra 1 miliard e 700 milion, kurse të planifikojmë shpenzime 2 miliard. Për ndryshimin mes të hyrave edhe të shpenzime duhet me mbulu, me gjetë bazë ligjore të sigurt e cila futet në buxhet dhe është plotësisht e realizueshme. Në buxhetin e vitit 2017, ashtu siç kemi dhënë vërejtje edhe në kohën kur është propozuar para një viti, nuk ka pas përgatitje serioze që ky ndryshim mes hyrave dhe shpenzimeve të mbulohet me akte ligjore. Çka nënkupton kjo? Qoftë kem para pa hyrat njëhershme nga mjetet e privatizimit, është dashur qeveria me procedu edhe ndryshimin e ligjit për Agjencionin Kosovar të Privatizimit, në mënyrë që të mundësohet tërheqja një pjesë të mjeteve që ruhen në fondin e mirëbesimit. E tash çka keni bërë për nuk ka ndodhur buxhetin e vitit 2018? kjo nuk ka ndodhur, nuk ka qenë serioze. Ma tepër është trumbetuar si një formë fushate buxheti 2 miliardë 1 milion, e tankuan me këtë 2 miliardë që janë marrë, por nuk është punu që të sigurohet edhe tyrat në mënyrë që kjo të ndodhë. Edhe çka ka ndodhur, në mes të vitit ndodhen zgjedhjet e përgjithshme, ndodhen zgjedhjet lokale, me nxemrim deri të njëri shikem për të bë bazën ligjore për të mbuluar shpenzimet publike, shpenzimet e shtetit për fushat që është domosdoshme, dhe është dashur me reduktu kufet e shpenzimeve, sepse është pa që nuk ka qenë reale, ka qenë objektive ajo që është para po. Paralelisht është punu në përgatitjen e projekt buxhetit për vitin 2018. Ministria e Financave, qeveria ka pas punë shumë të ngjeshur, sepse pothuajse në njëjtën kohë është dashur të punojnë të dy projektet ligjore, se këto janë ligje, dhe tash të shohim. Kjo me rishikimin besoj që është kryer dhe përfundon ashtu siç është miratuar në kuvent, sepse nuk ka parametra të diskutueshëm të parealizueshëm. Buxheti 2018 kur shkon në kuvent, kur pritet janë sa buxheti 2018 ka shku në kuvent ashtu siç e parashë ligje me një nëndor, ka qenë në disponim të deputetëve nga ana e qeverisë. Sepse cili do ligj që procedohet në kuvent i kërkon minimum 2 muaj procedura. Shpërndamja e materialit, një kohë e nevojshme për të njohur deputet me atë materie, diskutimin në komisione, leximi i parë, pas leximit të parë prap puna në komisione. Kur pritet jetë në final që do të tentoni me miratu në këtë seancë që është në vazhdim që një javë, pritet që leximi i parë të kalohet në këtë seancë. Sa zgjat kjo, sa të nesër,
nuk e di, varet për pika e trenditit, sa zgjatin diskutimet, për leximi I parë besoj që do të ndodh. Pastaj ju mbesi në 3 javë sipas rregullores punës kuvendit që deputet në për komisione propozojnë amendamente, ndryshime, plotësime, ministrit përkatëse të linjës të diskutojnë projektet e veta normalisht në praninë e Ministrisë Financa. Pra buxheti do të jetë mbi 2 miliardë euro, 2 miliardë e 82 milion parafërsisht kufejt e shpenzimeve. Tyrat janë 1 miliardë e 800 milion. Janë para pa rritje në krahasim me vitin 2017 për 6% tyrat. Shpenzimet janë 2 miliardë e 82 milion, që I bjen që një zbrasti, një gap në mes tyra shpenzime të 280 milion, por janë para pa edhe për I ka do të mbulohen ato. Për të qenë serioz, qeveria paralelisht me ligjin për buxhetin ka proceduar në kuvend edhe propozim ndryshimin në ligjin për Agjencionin Kosovar të Privatizimit, nga ku do të mirën dikon sa më kujtohet një 80 milion, edhe për pjesë tjera, do të thonë 80 milionet e AKP-s do të jenë në buxhetin e vitit 2018. Po janë projektuar si tyra. Edhe qeveria Kalune I ka pas projektuar. I ka pas, por nuk e ka proceduar ligjin në kuvend, po. Do të thonë ata kanë bë planifikime pa mbulesë. Po pa mbulesë. Prandaj po them nuk ka qenë veprim serioz. Në buxhet, me qenë se është ligj buxheti që ta kenë të qartë edhe opinioni I gjon. Buxheti është ligj sikur se çdo ligj tjetër. Asnjë numër, asnjë presje, edhe gabim qoftë se është aprovu, nuk mund të ndryshohet me vullnet dikuj. Veç pse thotë është më mirë çështo se çështo. Kërkosh më ndryshon pa procedurat ndryshimit ligjit. E procedurat e ndryshimit ligjit janë njësoj sikurse procedurat e aprovimit një ligji. Çfarë do të ndodhë nëse nuk miratohet buxheti? Domethënë ju si koalicion qeverisë keni 61-62 vota dalin. Po buxheti aprovohet me shumicën e thjeshtë. Është një ligj normal, do të thonë jo nga këto ligjet edhe aktet që kanë të bëjnë me marrëdhënie ndërkombëtare që I lypen mbi 81 vot, është me shumicën e thjeshtë. Është dokumenti më I rëndësishëm vjetor që aprovohet në kuvend. Dhe unë nuk besoj që nuk do të miratohet. Po nëse a rrezikohen për shembull kemi shumë punëtor që paguhen nga buxheti shtetit që janë kredi, kanë obligime ndryshme. Kemi parasysh përgjegjësinë që kemi para njerëzve, cilë ekzistencën e tyre e kanë të lidhur me pagën nga sektori publik, nga buxheti. Përgjegjësia sigurisht është në nivel të lartë të deputet, edhe ata e kanë parasysh. Zakonisht këto procedura përfundojnë, duhet të përfundojnë para datës 31 dhjetor. Po e flas maksimumin, do të thonë kufirin e fundit, datën e fundit. Por për shkak të festave të fundvitit, të ngjarjeve që ndodhin, zakonisht të na dikon deri me datën 23 përfundojnë procedurat e aprovimit buxhetit në kuvend. Nëse nuk ka ndonjë pengesë objektive e cila mund edhe me prolongu. Nëse nuk miratohet, buxheti I propozuar nuk mund të implementohet. Prej datës 1 janar, Kosova është pa buxhet të ri për vitin 2018. Por ligji për menaxhimin e financave e parasheh një mundësi e cila nuk lejon bllokimin e institucioneve për shkak të mos miratimit të buxhetit. E kjo është vazhdimi I 2 muajve nga 1/12 e vitit paraprak. Pra, janari I vitit 2018 shpenzon mjetet 1/12 e buxhetit të vitit 2017. Por jo për gjitha kategoritë, jo për investime kapitale, por vetëm për paga edhe për subvencione që lidhen me pensionet të gjitha skemat. Zotëri Shatri, Ministri Lekaj ka thonë se për autostradën që ndërtohet Prishtina-Hanelezi do të paguhen dikon 63 milion euro më shumë për shkak të vonesa në
në pagesën e punës që ka kryer Bektelenka. Sa vështirëson buxhetin kjo pagesë, dhe pse ka ndodhur, pse duhet na me pagu me rrit kostën e autostradës për 63 milionë euro. Na nuk e kemi rrit. Në faktikisht kjo del si rezultat i mos përmbushjes kontratës në periudhën e dejtashme me Bektelenkën. Në kontratë janë kushtet shumë mirë parapame, definume. Çdo vonesë ndeshkohet me gjobë, me një kamot shtesë. Dhe unë nuk e di sakt që ka ndodhur në 3 vitet e kalume, por sigurisht Ministria e Infrastrukturës edhe Ministri Lekaj i kanë po dëllonat se ata e kanë gjendjen faktike, do të thonë pagesat për investime kapitale bëhen bazë të situacioneve, dhe nëse nuk përcillen me pagesa, ashtu siç është parapon marrëveshje, normalisht barra i mbetet në një kamot ndëshkuese investitore që në këtë rast është qeveria e Kosovës. Ata kur i nxjerrin letrat, i bojnë barazimin, kanë po që na nuk jemi përgjegjës me kohë, edhe tash duhet me pagu kjo që ka marrë mandatin me fajt dikuj para tinaj. Pa marrë parasysh kush e bën fajin në institucione shtetërore, obligimin mbetet obligim, qofti drejt, qofti pa drejt. Zotri Shatri, është çështje e punë kryer, çështja e rritjes së pagave nga janari vitit 2018? Po, unë besoj se po. Kjo është një rritje, një përcjellje. Unë s'kisha mi thonë rritje, që të mos duket shumë mediateske, fushat. Kjo një përcjellje në bazë të koordinimit me Fondin Monetar, me institucionet që na përcjellin, na monitorojnë edhe që na vlerësojnë për punën tonë. Me qenë se është vlerësuar një rritje 4% në GDP-s për vitin 2018, është leju që të parashihet paralelisht, do thonë konform kësaj, edhe një rritje e fondit paga për 4%. Edhe kjo ka ndodhur, fiks 4%, fondi i pagave në buxhet është më i madh në krahasim me vitin 2017. Do të thonë, gjitha pagat e shërbëtorëve civil që paguhen nga buxheti i shtetit do të rriten për 4% nga janari vitit 2018. Po kjo nuk do të thotë që mund të rriten linearisht. Për këto a bën me sharu më shumë shikoni, kjo është me buxhet, është ndo masa e pagave, masa vjetore e pagave. Tash, disa institucione shtetërore i kanë të leju edhe shtimin e numrit të punësuarve. Ju rritet fondi i paga se rritja e numrit implikon edhe rritjen e mos paras për paga. Disa kanë ma pak, disa ma shumë, disa heq, por këto kur shpërndahen në për organizata buxhetore, atëherë shihet sakt sa mund personalisht dikuj të ndikohet në pagë ky ndryshim. Kështu që mos merret kjo si punë e kryme, gjithkush 4% ka me pas. Unë besoj që ka më pas aty në një ndryshim në ashta jo të madh, po jo linearisht në mënyrë absolute lineare 4%, se ka gjithmonë ka çështje mrena organizata që rregullohen mrena për mrena. Dhe kjo mund ndiku. Zotri Shatri, deshta pak të ndalëm atë çështja e ZRE-s tek faturimi i humbjeve teknike edhe çështë veriu pjesë tjera. Ani marrë si kabineti kryeministit me këtë çështje? Po, jemi marrë intensivisht me këtë çështje. E tim e kem përcjell edhe çështjet, procedurat gjyqësore, humbjes personi, edhe shqetësimin opinion. Kemi marrë shpjegime të duhura që ka ndodhur. Dhe shpjegimi është që tash për tash regulatori i energjisë, bordi është i pakompletuar. Do të thonë, derisa nuk kompletohet bordi, ne do të vazhdojmë të paguajmë ato që nuk shpenzojmë. Me qenë se edhe regulatorët edhe gjitha ndërmarrjet publike edhe institucionet shtetërore që janë edhe regulatorët si institucionet pamvorna i kanë rregullat e përshkruar me sakt
qysh duhet të formohet ose të zgjidhen antarët e bordeve të caktume, edhe kjo i nështrohet aty në rregulla. A është e pa drejtë kjo që ne paguajmë për një produkt që nuk e shpenzojmë, qoftë humbje teknike, qoftë humbje komerciale? Po, është krejt normale që është e pa drejtë. Por marrëveshjet që janë bo me Kecin edhe me ndërmarrjet që merret me Kostin, që merret me shitblemet Rryms, i kanë sjell, do të thonë, pabërgjithësia në këto veprime e kanë sjell që kjo disi të kamuflohet, është shty për një kohë gjatë, edhe tash ka dalë si problem. Njerëzit janë anku, konsumatorët, individ janë anku, kemi pas raste edhe publikisht edhe kështu edhe te Kec, si shohim radhën e njerëzve që ankohen për fryerjet faktura, për paknatësi se mendoj që nuk kanë shpenzuar sa. Me kompletimin zotë Shati të bordit zëres, kjo do të përfundojë, domethënë si qeveri a garantoni këto? Mos merret një deklarim që e nënkupton me automatizëm kompletimin e bordit zëres, u zgjidh problemi s'ka më pas më të lashe. Nga jashtë është shumë lehtë me fol, por kur je mrena në një punë, e shet që është shumë më e komplikume. Pa dasht me arsyetu as zërejen, as një strukturë cila ka dorë në këtë farë pune jo të mirë. Por në qoftë se në para pa humbjet teknike të mblohen me çmimin të konsumatori, e humbjet teknike ndodhen çdo ditë për shkak teknikës natyrës bartjes këtij molli ditë të konsumatori, për shkak të vjedhjeve të ndryshme, të keqpërdorimeve të tjera. Pjesa me vereun është një humbje, nuk është humbje, është një shpenzim i pa fakturuar. Dhe unë mendoj që ajo pjesë nuk është thjesht punë që mundet me zgjedh edhe vetëm zëreja. Sepse është më shumë çështje politike. Sipas informacioneve, na atje nuk kem qasje as mi shpërnda fakturat e energjisë. Kërkuj. Edhe kur nuk i kuj mja shpërnda, s'kem inkasant, s'kem sistem, na nuk mundem më shku mja lyp. Kurse derisa na e konsiderojmë edhe komunën e Zubin Potokut edhe Leposavicën pjesë territorit tonë, që është pjesë e territorit tonë, na nuk muim, ose është shumë delikate në qoftë se diku ja ndërpren rrymën. Sepse pastaj aktivizohen mekanizma tjerë të drejtat e njerëzit, deri në Kombet Bashkuara na fshin përpara, që këta po i bojnë pa drejtësi një pjesë popullsisë vetëm se janë shumicë. Dhe kjo është, jo, do të më shpjegu, le ta kuptojnë njerëzit. Është shumë delikate, nuk është pse dikush po ka qef dikuj m'ja pagu rrymën me njerëz që tërkuj. Por me qenë se jemi në atë situatë qysh e kemi gjetë, të thonë pa qasje në veri, ne tash e kemi marrë këtë qasje, por zgjidhja e problemit është, të thonë, shtrirja e sundimit të rendit të ligjit edhe në atë pjesë. Shpresojmë që do shtrihet zotëri Shati. Prandaj jemi të punu, prandaj thash është më komplekse, nuk është vetëm një vendim vullneti apo e bën zëreja as pe bën. Është shumë më komplekse, duhet me kuptu. A jemi të punu, do thonë jemi të angazhu, të gjetë forma, që është edhe ajo pjesë e popullsisë atje të pranojnë sistemin faturimit të paljes. Edhe të pranojnë shtetin e Kosovës, të pranojnë kushtetutën, të punojnë me ligjat dhe rregullat të shtetit vet. Zotëri Shatri, dua të ndalem për fund edhe të 3 projekte shkurtimisht sepse kemi kaluar 23 minuta, të Trepça, Brezovica dhe Kosova e Re. Çfarë do të bëni me këto projekte? Të fillu prej Kosovës së Re. Nuk ka shumë kohë kur do të nënshkruhet kontrata. Jemi intensivisht të marrë me projektin Kosova e Re, tash më bë një histori e lashtë, të bë si legjend kjo puna e Kosovës së Re, a Kosovës C,
edhe na jemi të interesuar që mrena këtij viti me mbyll veprimet, Mundon shkru kontratë. mundon shkru kontrata, edhe pse ka shumë punë, nuk është shumë e thjeshtë ajo që mendojmë na, se duhet me investitorët, banka botërore, jep mendim, një të lashe del sa grima e marrin komponentën e ndotjes ambientit edhe ta shtyjnë për disa muaj punën, do thonë për gjona që janë për neve në ashtë s'duken shumë të rëndësishme, po që ata i kanë kritere. Po me Trepshen? Po me Kosovën e re besoj që jemi shumë afër dhe të ndodhë kjo mrena dhëtorit. Hapat konkret, e dim fillimi, nëse ndodhë vitin 2018 fillimi punë, se unë të kisha qenë i lumëtën. Për mu, si njësi i vogël i rrethona ekonomike, politikat, strategjia e energjisë duhet me qenë brenga numër 1 e një qeverie një veni. Në këtë rast, qeverinë e Kosovës. Edhe kjo nuk guxon më mendu vetëm për 4 vite ose një mandat, po të paktën 20 vite deri në 30. Për Trepshen, kur do ta edhe të duhet më mendu për një kapacitet të ri, qoftë prej burimeve të ripërtretshme ose tynët pastra, qoftë prej thëngjillit ose çka do, po na me plus 450 megawatt nuk muj të planifikojmë as të shojmë anër që kemi me pas zhvillim ekonomik dinamik. Trepçën jemi marrë me punë të Trepës, është shpall konkursi për bordin e Trepës, sepse ligji për Trepçën e parashe me shndërru ndërmarrje publike. Pa bord nuk mund të ketë asnjë veprim. Bordi i ri i bën veprimet adekuate për me regjistru si ndërmarrje publike dhe me kry procedurat që duhet edhe me fillu punën. Është shpall konkursi, mendoj tash mbyllet, pse më njerë është shpall, po një muaj është afati ligjor, pastaj vlerësimi derisa të aprovohet kuvend, janë dhe procedura fatkeqësisht gjata, po janë nisë. Janë nisë. Shpresojnë që do t'i kompletoni. Po, unë besoj që po nuk do të ketë kurfar. Asi po procedura duhet mi përfillë se nuk ban. Faleminderit shumë për intervistë. Ju lutem. Shikues të nderuar, ishte kjo intervista me këshilltarin për ekonomi të kryeministrit zotit Ramush Haradinaj me zotrin Hakeshatri. Ne shihemi në intervistat e tjera këtu nga studiot e telegraf.com.